Vazhdojmë edicionin e të tjera informacione. Mes debatit, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka marrë vendim që në zgjedhjet e 17 tetorit pranohen për identifikim të votuesve edhe letër njoftimet e Republikës së Kosovës, të cilave u ka skaduar afati. Vendim ky I cili vlen edhe për votuesit e regjistruar jashtë Kosovës, por edhe për raundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunave. Antarët e KQZ-s erdhën deri te ky vendim duke u mbështetur në vendimin e ministrit të punëve të brendshme Gjelal Sveçla për zgjatjen për 6 muaj të afatit të përdorimit të letër njoftimeve për shtetasit e Republikës Kosovës, por që nuk mungoi debati. Përveç këti vendimi, në këtë mbledhje u bë ditur se deri më tani kanë aplikuar 3 parti politike, 8 iniciativa qytetare dhe 10 kandidat pavarur të cilët duan të marrin pjesë në zgjedhjet e 17 tetorit, përderisa afati për aplikim përfundon më datën 16 gusht.